Prej 2 ditësh Bashkia e Gjirokastrës ka ndërmarrë një aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje pranë pallateve. Padromat dhe ekskavatorët janë vënë në lëvizje për shkatrimin e gardheve dhe shtesave në lagjen 18 shtatori në pjesën e poshtme të qytetit të Gurt. Në këtë aksion janë përqendruar mbi 10 punonjës të INUV dhe sektor të tjerë të bashkisë. Për kryebashkiakun e Gjirokastrës Flamur Bime, synimi është rikthimi i hapësirave të munguara qytetarëve nga zaptimi i pamëshirshëm prej individëve të ndryshëm. Për kryebashkiakun Bime, ky aksion do të shtrihet në të gjithë territorin e qytetit të Gjirokastrës, pasi ka për synim rikthimin në normalitet të gjendjes në zonat të ndryshme të qytetit. Sot, si që shikoni, jemi në një nga momentet e prishjeve që naturisht gjerë tash i kanë ngel edhe për munges të investime, por dhe ka të bëjnë në radh par me urbanizimin e kësaj zone dhe me prishjen e gjithë gjerdeve dhe ndërtimeve që janë të paligjshme. Në përfundim të këtij aksioni synohet çlirimi i mbi 7000 metra katror, ku do të çrbejnë si rrugë sekondare, parqe shlodhje dhe kënde gjelbëruese. Partia Demokratike ka reaguar për këtë aksion të Bashkisë së Gjirokastrës duke e denoncuar atë si uzurpim me forcë nga ky institucion mbi pronat e çabejve. Koordinatori Ervin Saliani dhe kreu i DGSPD-s Roland Bejko kanë takuar trashëgimtarët e çabejve dhe kërkojnë zbatimin e ligjit. Ndërkohë nuk ka nisur një aksion në të gjithë vendin për prishjen e ndërtimeve pa leje dhe atyre që nuk kanë respektuar ligjin për distancat e ndërtimit apo cënojnë investimet publike.